أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نامرت الله مشروست مشبرست. Falenderojmë Allahun e madhruar krijuesin absolut i cili është një i pashoq. Salavatet selamet tona ja shprehim, ja dedikojmë, ja adresojmë pejgamberit ton të dashur Muhammed Mustafas, familjes e ti, shokët e ti dhe gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e pejgamberit selam deri në ditën e kiametit. Të nderuar teleshikues, vëllezër dhe motra kudo që jeni dhe na ndiqni nëpërmjet televizion Besa, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmetit madhit Allah qoftë me ju, familjarët e juaj dhe të dashur të juaj. Si çdo ditë gjatë muajit e bekuar të Ramazanit, edhe kësaj here, edhe sot jemi së bashku me ju drejt për drejti në televizion Besa me emisionin e para iftarit. Emision ky që organizohet nga ana e Këshillit Bashkisë Islame të Prizrenit në bashkëpunim me televizion Besa. Sot përpara jush për të folur, për të diskutuar për temën muslimani ideal, kemi ftuar profesorin nga Medreseja Aludin Dega në Prizren, Enes Efendi Mazdami, ku misafirët tonë të nderuar dishojnë misarde. Enes Efendi, mirëse në misionin tonë. Allah ju nderoft, fillimisht që keni pranu dhe keni ardhë këtu. Allah edhe juve nderoft, faleminderit shumë. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله نفالندروي نديم ذا فالي فتم بريتي كركويم باشا ذا مشيرة تي تشوفشن برت درغوارين تون محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام شوكت تي ذا فاميليان تي
dhe gjithë ata cilët ndjekin rrugën e ti deri ditën e gjykimit. Unë fillimisht të uroj Hoxha Shqipran për këtë program të suksesshëm dhe të përgëzoj, po gjithashtu edhe Allahu e shpërblet Bashkësinë Islame, bashkëpunim me gjitha institucionet që në këtë muaj është ngjall, elhamdulillah, vedia fetare në për TV-a, po flitet për Islamin, për fejen tonë, fejen e këti populli me shumicë që janë musliman. Dhe Allahu Azza wa Jall ju shpërblet gjithë juve që jeni duke u munduar që t'ja u përcjellni muslimanve fjallin Allahut, t'ja u mësoni sa do pak fejen e tyre që të ndëgjojnë nga fjallin Allahut, nga fjallin pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, në gamësimet fetare prej hoxhallarve tanë të këti vendit të ndershëm. Allahi na boft të khajrit neve dhe me ne, Allahu na boft shkak që t'i bëjmë khajr tjerve. Amin, Allah. Nëse vindi, për para se të inkadrohëm në temë, pra do t'i parashtrojmë pytjet se si duhet jetë një musliman ideal, kështu me radhë kemi disa pytje për ta kuptuar dhe për çarçurë dhe bashkëbiseduar për këtë temë, po mi po para prakisht na tregoni se si po kaloni gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Ju jeni profesor në medresen Alauddin, në medresen Alauddin në Prizren, jeni me talebe, jeni me nxënës, si mbretron atmosfera tek nxënësit, tek lagja ju, shtëpia ju, kështu me radhë? Elhamdulillah, Allahit qëshir, pa dyshim se Ramazani ki muaj i madh, muaj Kur'anit, muaj që Allahu Azza wa Jall ka zbrit libra qëllorën këtë muaj, Allahu Azza wa Jall rahmetin e ti e ka gjithë kund, sidomos në këtë muaj. Ashtu si thatë edhe në medrese, elhamdulillah, atmosfera e agjerimit është dhe e Ramazanit, dhe elhamdulillah, në nxënësat i kemi shumë të mirë. Allahu Azza wa Jall i boft sebeb të khajrit ata që t'jen udhëzues në mirësinë e këtij popullit, dhe i boft të mirë për vetë edhe për familjet e tyre dhe për gjithë shoqërinë. Po edhe në përlagje si në Prizren, Prizreni elhamdulillah e ka aromën e Ramazanit më shumë se ndoshta mos t'i bëjmë padrejtësi qyteteve tjera, por ajo është mbizotron në Prizren, elhamdulillah, kjo është nimet begati Allahu që e kemi. Allahu inshallah na bën më të mirë pas Ramazanit se që kemi hy në këtë muaj të madhë. Në fakt pra, Ramazani është muaj i ndryshimit. Kjo na mëson që si të ndryshojmë për në të ardhmen, jo vetëm në muajin Ramazan. Ashtu është. Pa dyshim se muaji i Ramazanit është shans që Allahu Azza wa Jall neve na ka mundsu që ta përjetojmë sa prej shoqërisë, familjarëve, njerëzve, cilët ishin deri pak ditësh para muajit Ramazanit, Allahu Azza wa Jall nuk jau ka mundsu aty ne ta përjetojnë këtë muaj të madh. Dhe neve na ka mundsu, Allahu na pranoft dhe na bëft mirë që ta fitojmë shpërblimin e këtij muaji, sepse gjysma na shkoi. Gjysma na shkoi, prandaj edhe Allahu Azza wa Jall na bëft kur dalim prej këtij muaji të pastër prej mëkateve. Amin Allah. Sepse të gjithë jemi mëkatar. Allahu është falës dhe mëshirues. Nëse vini Allahu na mundsoft të vdekurit tonë të mëshiroj ata, amin, dhe të ketë pranuar me iman, kurse neve të gjallët në mësof gjithmonë uzimin e ti. Amin, tani, jemi tek tema muslimani ideal. Pra, në fakt, kjo është një temë shumë rëndësishme dhe fillimisht më do mos du të ashtrojmë këtë pytje dhe të themi se si du të jetë një muslimani ideal, apo cëllët janë cilësit e një muslimani ideal? Pa dyshim se musliman është çdo person i cili dëshmon se nuk ka hyni tjetër përveç Allahut Azza wa Jall dhe se Muhamedi alayhi salatu sallam është rob dhe i dërguari i tij, fal 5 kohë namaz, agjeron Ramazan, jep zekat, shkon haxh sipas mundësive. Dhe elhamdulillah shoqëria jon identifikohet me Islam. Dhe elhamdulillah mbizotron feja tek ne, qoftë edhe ajo vetëm si identifikuese që është musliman i përket fesë islame, edhe pse nuk ka vepra të islamit. Allahu i udhëzoft atë pjesë të shoqërisë e cila mjafton vetëm me identifikimin e ti si musliman, sepse islami është dëshmi, bindje dhe vepra. Pa. Dhe ky është besimi ynë që ta dëshmojmë me gjuhë se Allahu është një
dhe i dërguari ti është Muhammedi a.s. vula profetërve, dhe të besojmë me zemër dhe të veprojmë ma të që nga ka urdhnu Allahun Kur'an dhe nga ka mësu pejgamberi s.a.s. në sunnetin e ti. Muslimani ideal është ai musliman i cili me dëvërtet i kryen obligimet që Allahut azze o gjelja ka. E cilat janë ato? Ato cilat i përmenda pak maherët, farzët e dinit, farzët e fesë, shtyllat e fesë islame, ta falë namazin, ta gjëroj, tjep zekat po pat mundësi, të shkojnë haqë po pat mundësi, po gjithashtu edhe ta gjëroj po pat mundësi, pat shëndet, nëse nuk ka shëndet, atëhera i lirohet prej agjerimit, dhe kjo të regon që feja jonë është e lehtë, e lehtësimit. Walillahi lhamd, Allahit i takon falenderimi, që feja jonë është shumë e lehtë, e lehtë është ashtu si ka thënë hadith pejgamberi sallam, për atë që ja ka lecu Allahu ati. Pra ndaj, nuk ka nevoj me u friksu prej islamit, nuk ka nevoj me u friksu prej obligimeve fetare. Jo, elhamdulillah, na jetojmë njerëzit musliman, shoqërinë tonë si kretë njerëzit tjerë. Mirë po adhurojmë Allahun Azza wa Jall, dhe kjo na bën që të dallohem prej tjerëve. Jemi edhe më krenar. Po jemi krenar se jemi robër të Allahut Azza wa Jall. Musliman ideal është ai cili përveç këtyre obligimeve që i ka kryer, duhet të ketë kujdes edhe ndaj muslimanëve tjerë. Në hadith po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ku transmeton Imam Buhariu nga Abdullah ibn Amr ibn al-As, thot: "El muslimu men selima el muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru men hajara ma naha Allahu anhu." Musliman i vërtet, musliman ideal, i përkryer, apo mundesh me thonë edhe definicioni i muslimanit. Kush është musliman? Musliman është ai i cili më të vërtet të tjerët janë në paqe, janë në rahat prej gjuhës së tij dhe dorës së tij. Dhe ky hadith, subhanallahu, ka disa transmetime në librin e Muslimit, Sahihun e Muslimit, tek Imam Ahmedi, pak më i gjatë ishte. Aty thot, muslimani vërtet është ai i cili nga gjuha e tij dhe dora e tij të tjerët janë të qetë dhe rahat, janë në paqe. Pastaj vazhdon thot, dhe nga janë rahat në gjakun, në nefsin e tyre, në shpirtin e tyre, kanë rahati, nuk tutën, nuk kanë frikë, në pasurinë e tyre dhe në nderin e tyre. Pastaj vazhdon dhe thot, dhe mujahidi i vërtet është ai i cili lufton me egon e tij, epshin e tij. Me epshin e tij për ta drejtuar atë ka Allahu Azza wa Jall dhe për të ndaluar nga ndalesat që Allahu Azza wa Jall i ka ndaluar. Çka do të thotë të ruhemi prej gjuhës. Gjuha subhanallahu, Allahu Azza wa Jall ka thënë Kur'an, wa lisanan wa shafatayn. Allahu ja ka bënë njeriu edhe gjuhën edhe buzët. Këto me i marë me i shiku në aspektin shkencor, në mjekësi, qëfar vlera kanë, që ditë është Allahu Azza wa Jall si e ka kriju njëriun. Mirë po, njëriun nuk e din atë vlerën. Allahu Azza wa Jall ka thonë Kur'an, lëkat khalëqna lë insana fi ahseni taqwim, e kemi krijuar njëriun në formën më të mirë, më të përkryrë. Mirë po, njëriun prej asaj që është në natyrë shmërin, që Allahu e ka falë, është epshi. Inë në nëfse lë emmaratu mbisu, atë nefsin që e ka e urnën në të keqë, edhe e shpreh me qka, me gjuh dhe dor. Pra ndaj edhe kanë thënë djetarët, në spjegimin hadithit, më shumë ti që bën zulum, padrejtësi, në shoqëri të kë njerëzit, po edhe njeri u që i bën zulum vetës, është me gjuhën e ti dhe dorën e ti. Dhe njerëzit nuk i kanë kujdes shumë gjuhës, nuk i ven kujdes shumë, sa që njëherë prej herave, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, po i thët Muadh ibn Jabalit, pasi që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam tha se njerëzit do të llogariten edhe për atë që flasin. E Muadh ibn Jabali tha, ja Rasulallah, edhe për atë që ka flasim do të llogaritem? Pejgamberi aleyhi sallatu wasallam tha, thekilet ke umuk, ja Muadh, mbetë nëna pa ty, apo në një formë kështu, sikur që e qërtoj në atë gjuhën a arabëve. Po, a nuk do të gjuhën njerëzit në zjarë të gjehnemit prej fytyrave të tyre, vetëm për shkak gjuhës dhe si rezultat i gjuhëve të tyre? Fjalëve të kota, fjalëve të fyse.
E këtu tani duhet të marim të asherim, shka e në ato? Kjo është shumë më rëndësi. Numër një me gjuhë, qka bëjmë? Gënjejim. Po, qfarë kjo... dëmë mund të bëjmë dhe të të? Njëri u gënjen, e dëmton vetin dhe e dëmton tjetër. Kur gënjen, mund të dëshmoj rajshëm. Dëshmija e rajshme. Pra me gjuhë. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, po ju të regon sahabëve dhe po ju thot, a e dini cilat janë gjunahet më të mëdha? Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, po ju pyet sahabët. Sahabët po ju thonë, urdhënoj ja Rasulullah, ti e din më së miri, Allahu dhe ti e din më së miri. Aleyhi sallatu sallam tha, gjunahi më i madh është të i bëjmë ortak, të i përshkruajmë zotit ton, rival, të marim ndërmjetësues mes nesh dhe Zotit. Allahu po thot Kur'an, s'ka nevojë me marr ndërmjetësues. Direkt te kemi Allahun. Direkt te kemi Allahun te bareke u teala. 2. Mos respektimi i prindërve, mos angazhimi me ta. 3. Ela wa qawl az-zur. Ela wa qawl az-zur, ka thën dëshmia e rrejshme. Dhe në hadith thot transmetuesi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sikur që ishte i shtrir pak dhe pastaj kur e përmendi dëshminë e rrejshme, u ngrit dhe u ul mirë. Dhe vazhdoj të thot këtë fjalë, dëshmija e rrejshme, deri sa sahabët thanë, kishim dëshirë që të mjaftoj me qaqë. Dëshmija e rrejshme është Allah i narujt prej mëkateve të mëdha. Tre është gibeti, në thashe thënat, apo në gjuhën tonë dedikodi, përgojimi, Allah i narujt, smundje e ligë, e keqe, e shoqërisë, që të gjitha shoqërit e kanë, Dhe njëri ju duhet të mundohet këtë, të vetëdijohet njëherë për gjithmonë muslimani që mos t'i ndëgjojë muhabetet që nuk i interesojnë. Pse të ngarkohesh ti me llafet e tjerëve, me muhabetet, me punët e tjera? Thashë them. 4. Bartja e fjalëve. Nemime. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka kaluar mes aty në dy varreve, e njëri prej tyre që është kënë i dënuar, e ka ndëgjuar dënimin e varrit alaihi salatu wassalam, ka thënë, kene jem shibit në mime, ka bartë fjalë, postari shejtanit. Shejtanit ja ka kry punën, pa pas rogë, pa pas kur gjonë. Ka ndëgju prej te, ka shku të filanit e fistik. A ti e ka bartë dikën tjetër. Edhe këte e bën një pjesë e shoqërisë, vëllë ija dhe billa Allah i narujtë. Zbën me bartë fjalë. Mandena, njërzit gabojnë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men setera ala muslimin, setera hullahu jom el qiyama. Në rivajet tjetër, se të rëhullahu fit dunja u el akhira. Kush jam bulon një muslimani të metën, Allahu jam bulon ati ditën e gjukimit. Allahu jam bulon ati në dunja dhe në akhiret. Pra dhe njërzit gabojnë, s'ka nevoj me i bartë fjalet ti shka ndëgjon, qka tha dhe qka sta. Êshtë e 4 të tham, e nëmime, përgojimi, bartja e fjalet. Pastaj e kemi ofendimin edhe sharjen. Ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, si babul muslimi fusuk, vë kitaluhu kufr, ku shesha një musliman, ka bo gjunaht madhë, më katë madhë, fisk. E fiski është nën shirkun. Shirki është gjunahi maj madhë. Para shirku të vjen, fisku. Pra ndaj muslimani nuk bon me shah. Ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, inni lem ubaath, la anën, wale lfahish, wale lbedhi. Unë nuk jam i dërguar malkuës. Edhe këtu e kemi këtë qështjen. Muslimani nuk malkan. Është një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ata të cilët të malkojnë, nuk do të jenë dëshmitar ditën e gjykimit, as nuk do të kanë drejt të bëjnë ndërmjetësim. Nuk do të jenë shefaxhi, pse kanë malkuën dynja. Andaj, fisk është me shah dhe me ofendu muslimanin. Zbon me usha muslimani me muslimanin. Ose në disa pjesë e shoqërisë tonë, është që shahën ne e kemi qaq afër shoqërinë sa që e shah njëri tjetrin. Kjo është për fatë kjo është? Kjo është një ligësi në shoqëri. E të një pjesë e shoqërisë mosh e re, po dhe të dikush i vjetër. Nuk bon me usha kënd për e shah nënën e dikuj për e shah ti. Si po pranon nënën me e shah dikush tjetër. Prandaj kjo është ligësi. Sharja dhe ofendimi. Pastaj, pas kësaj, qka mundëm Allah i narujt me ra në gjuna prej gjuhës, është edhe qështja e Allah i narujt ma madhe që është
është njeriu i hin hak Allahut Azza wa Jall duke shpif besimtarët. Allahu Azza wa Jall ka thënë Kur'an, Suratul Ahzab, walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minat bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman 'azima. Ky ayet Kur'anor subhanallah ka zbrit në Medinë. Ka zbrit një grup njerëzish kanë qenë në Medinë prej jo muslimanëve, prej munafikinëve. Po thot Ibn Kathiri rahimahullah në tefsirin e këtij ajetit, ata ishin njerëz të cilët i shpifnin besimtarët dhe besimtarët. Besimtarët dhe besimtarët. Me diçka që ata nuk e kishin. Dhe Allahu Azza wa Jall i ka ngarkuar me atë që e kanë bë. Ihtamalu, kanë marrë përgjegjësi të madhe. Kanë me dhonë llogaritë Allahu. Faqad ihtamalu buhtan. Buhtan është shpifje. Prandaj shpifja është prej mëkateve të mëdha. Kur i ka thon ai sahabiu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pyeti për gibetin, për gojimin, tha ja rasulullah, po ai njeriu nëse e ka atë cilësi, e ka atë cilësi, pra të flas për atë cilësi që ka, ai e ka atë cilësi. Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse flet për atë cilësi, ai që e ka, ti e ke bë gibet, e ke përgëju. Për ndryshe, nëse flet për diçka që nuk e ka, ti e ke shpif. Subhanallah. Dhe shoqëria jon nuk kruhen prej kësaj dhe e thojnë dhe nuk i vënë re. Heq nuk kanë kujdes. Kurse në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, njeriu e thot një thënie dhe nuk i vënë re, nuk i bëhet shkak që ta fitoj dënimin e Allahut. Por njëri u e thët një fjalë të mirë dhe nuk i ven shumë mendje. Mirë po fjala e mirë bëhet shkak që ta fitoj knarësine Allahot. Allahu Azza wa Jall na bëf neve më të mirë, ha? Se sa që kemi qenë edhe na bëf prej atyre që e thëjnë të mirën dhe e thëjnë të vërtetën dhe e veprojnë atë. E nëse vini, në bëgjitha u përmendën disa gjëra që burojnë nga gjua dëmët që e dëmtoj me të vërtetë muslimonin. Dhe këto gjëra do thotë janë të numëruara në fakt. Pra Allahu na ka ndaluar nga disa gjëra të cilat në gishtë i numërojmë, kemi pra shumë lejesa. E po këto gjëra që i përmendet me të vërtet njeriu duhet të ruhet, si të ruhet muslimani nga ato nga këto vepra të shëmtuara, padyshim që Zoti do ta shpërblej për hatër tina që do ta bëjmë këtë, Allahu do na shpërblej inshallah. Duaja të cilët e bën ju për bashkëqësitë më shumë që Allahu na ruaj dhe na rujt nga këto vepra të këqija që mos jemi pjesëtar nga vepra të këqija. E nëse vini ju përmendet që thatë se muslimani ideal është ky, pra që i zbaton urdhëreset e Allahut, po nëse një musliman i zbaton urdhëreset e Allahut të madhruar, por nuk është i dobishëm apo nuk është i ndërgjegjshëm, edhe pse folet pak a shumë, nuk është i ndërgjegjshëm ndaj shoqërisë. A është e mjaftueshme kjo veç me qenë musliman që i kryu obligimet në anën tjetër shoqërisë i bëj dëm apo? Ky është musliman ideal. Ky është musliman mëkatar. Ky ka kryer obligimet ndaj Allahut Azza wa Jall. Mirë po, në shoqëri nuk është i sinqert. Nuk ka hyn hak njerëzve. Ka ardhur në hadith, është pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka pyetur sahabët. Dhe ju ka thënë e të drunë menil muflis, a e dini kush është i humbur? Kush është i falimentuar? Kush ka humb? Sahabët kanë thënë ai i cili s'ka pasuri, ai i cili s'ka mall, ai i cili s'ka, ai i cili s'ka. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, jo, asnjëri nuk është prej tyre i humburi, i falimentuari. Falimentuari vërtet është ai i cili vjen ditën e gjykimit prej muslimanëve me namaz, me zekat, me agjerim, me sadaka, me vepra të mira. Mirë, po në anën tjetër vjen thot, "Wa yati qad shatama hadha." Vjen, mirë po e ka ofendu këte. E ka sharë këte. E ka sharë. Që e përmendën më herët. O, thët, ka përgujur këte. O, dara bë hadha, dhe e ka rekh këte. O, sefe ke dhe më hadha, dhe e ka derë gjakun ati. O, e kele male hadha, e ka hongër malin ati. Gjithë këto jenë hak, apo të drejta të njerëzve. Pa. Ai haku ndaj Allahut e ka kry, mirë po ndaj njerëzve. Pra së qenë ka mjaftush më jo, me jo, Allah më konë raportet e mira, kuse me tjertë. Allahu Azza wa Jall, neve kër në ka urnu, neve në ka urnu që të kemi raporte
edhe në aspektin vertikal edhe horizontal. Horizontal. Ne kemi urdhnat prej Allahut dhe kemi frikë. Ne gjitha këto i bëjmë për hir të Allahut, që ta fitojmë kënaqësinë e Allahut Azza wa Jalla. Pastaj po thot, vjen me këto mëkate që i ka hin hak njerëzve dhe fillojnë njerëzit me amar se vapët. Ky ja merr se vapët para padrejsi që ka bërë. O, ti që kash ngjipu padrejsi, mi merr se vapët. Allahu Azza wa Jalla e urdhon melekun që të hiqen se vapët ti zullumqarët që ka hin hak njerëzve dhe t'ju jepën atyre që është bë pa drejt, zulum. Deri sa nuk i mbetet ati se vapë, kështu thot në hadith. E pastaj shka? Pastaj popullion që thot, let mi merë gjunahat. A dhët këtë fjallë, dikush kush e folë. Let mi nash, let mi marë në gjunahat. Po folë, për masë prapa shpinë, let mi marë në gjunahat. Kjo let mi marë në gjunahat, kjo ka argument. Sepse ditën e gjykimit, këti cilit i kanë baru se vapët, s'ka mi udhën njerëzve se vapë, ky ngarkohet me gjunahet e tjerëve. Subhanallah. Allah i na rujt. Allah i na shpëtoft. Prandaj Allah i na ka dhon mundësin që të përmirsohemi. Dhe elhamdulillah, përderisa frymojmë, kemi mundësi dhe të ndryshojmë. Pa dyshim. Pa dyshim, ishte një hadith shumë interesant, ha. Allah azza wa jall pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë njerëzit derisa të flasin kanë të drejtën e tobës, dhe tobeja është e hapur deri sa të lindë diellin nga perëndimi. Po gjithashtu edhe njerëzit ndoshta nuk e mrinë atë ditë, po e kanë drejtën, njeriu ka të drejtë më u pendu deri sa nuk i vjen shpirti. Gërgari. Ë, në gërgara. Gërgari. Kështu që Allah Azza wa Jall na boft neve të hajrit, ja Rab, edhe na boft neve të mirë, se përgjithsi po ju flasim të tjerëve që u përmisohëm inshallah. Po, inshallah dhe ne bëhem të mirë. Inshallah. E nëse vini, pasi edhe po na afrohet edhe koha e iftarit, në pika të shkurtër që kisha kërkuar nga ju që pasi do të thotë ne i përmendëm disa gjëra shumë të rëndësishme këtu në fakt, por neve tani po na intereson tani që mos të jemi nga ata të humburit. Pra, ne musliman besimtar, gjithë ne që kemi besuar Allahun për krijuesin ton, kemi besuar Allahun që e meriton vetëm ajt të adhurohet, kemi besuar pejgamberin se është pejgamberi i Allahut dhe pejgamberi jon. Atër, si mos t'jem unë i humbër, apo cëtë t'jenë muslimanit të humbër, që nga të regoni që ne mos t'jemi inshallah nga ta? Pa dyshim se ato që e thash, ato e në gjitha udhëzime, se si ne të ndalojmë prej asaj që neve mund të naqoj deri në humbje. Njeri u pasi që t'i kryje obligimet ndaj Allahut Azza wa Jall, ka obligimet dhe ndaj shoqërisë. Ta ruaj gjuhën e ti që mos t'ju hin hak njerëzve, duke mos t'i përsërisim gjitha ato që i përmendëm. Mirë po, gjuha është një copë mishi që Allahu Azza wa Jalla e ka kriju të njëriu për shumë funksione dhe ajo e ka funksionin më të madhë që është të përmendurit të Allahut. Të falenderoj Allahun. Të falenderoj Allahun, të përmend atë, të lexoj librin e ti, të bëj ibadet atë. Kjo është misioni gjuhës. Nuk është vetëm me ngrën, nuk është vetëm me fol, me u marrë vesh. Pastaj ishte aty edhe dora, se nuk më ra me e përmen dora. Pse dora? Se dora bën shumë zulum. Dora rah, dora myt, dora vjedh. Dora bën e dora bën. Prandaj edhe dorën duhet ta kemi kujdes. Mos ta zgjasim dorën haram. E në fund hadithit, këtë mesajin që pëjlypish e kemi në fund hadithit. Wal muhajiru men hajara ma nehë Allahu an. Kush është muhajir? Kush është imigrues? Si të ruajmë në vetën, sepse migracioni është në dy qështje. Njëra është vendin me ndru, tjetra është me u largu prej haramit në atë që të ka urdhëruar Allahu. E ne këtë dytën do të bëjmë. Të pare nuk kemi me bo migracion, nuk do të emigrojmë, ne do të emigrojmë në vepra. Prej haramit, do të ikim prej gjunahit, prej atë që Allahun e i hidhrojmë, do të shkojmë aty Allahun ku e knaqëm. Ta kryjmë obligimin ndaj Allahut, të jemi të ndërgjeshëm ndaj vetës, ndaj familjes, ndaj shoqërisë. Mirë, po kur them shoqërisë, disa herë përmendëm musliman. Këtu hyjnë edhe jo muslimant, sepse shoqëria është më e gjerë. Pra, jo vetëm muslimanët jo, kemi raport të mirë. Jo, muslimani. Mos i bëjmë zullum. Muslimani i mirë për gjithë ato që flasim pak më, që folëm pak më herët, është që muslimani ideal hyn aty edhe jo muslimant. Sepse ata kanë të drejta, dhe po t'i dim të drejta të tyre, sa janë,
shumë interesant në fejën tonë, që fejën, elhamdulillah, ja u ka garantuar të gjithve të drejtat absolute, sepse kjo është udhëzim, është mision, është sistem hynor, nga në Allah të zëvgjel, që i ka kriju këtë krijesa dhe ka zbrit Kur'anin për mbar njerëzimin deri ditën e gjykimit. A nisë vendi, ju falenderoj për zemër sishtë. Allah ju ndëroftë dhe juve. Lusë Allahun për vetin bi gjitha, për juve dhe për gjithë të lishikuzë dhe për gjithë besimtarët. Që Allahut në bovë gjithë monë nga ata të cilët e pasojmë rrugën Allah dhe pejgamberit. E pasojmë rrugën e knatësis që do tjetë Allah i madhruar. E në mbroft dhe në vidjesoft. Në fakt, ne du të vidjesomi. Kur të vidjesomi, na Allah në apë rrugë të hajrit isha dhe. Vidjesimi tjetë që të kujdesim nga gjunaat të cilët i përmendët ju. Prandaj, për këtë ligjerim dhe për këtë dertë që në dhatë sot ju, Allah ju nderoft, ju falenderoj për zemërsisht, e shprej që të takume dhe misurit tjera. Amin. Faleminderit, Allah ju shpërbleft, edhe dëgjuzve, Allah ju nderoft për dëgjim. Faleminderit shumë. Salamu alaikum. Të lëshikus të nderuar, ishëm zbashku me profesorin në medresin Alaudin Dega në Prizren, Enes Efendi Mazdami, ku mundutëm të trajtojmë apo bashkëbisedojmë për temën muslimani ideal. Unë e këshilloj vetën edhe juve që gjithmonë të mundohme të jemi një musliman ideal, ashtu që shkërkon Allahu dhe që shtë e kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ndaj, dhe në emisionit tjera, unë Shqipron Saramati, ju përshëndetë përshëndetin istambe. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Shirojmë agjerim të letë dhe iftar të këndshëm. Ëmbël, lire. Djathi Bardh Prizreni 100% natural. Industria e qumshtit ABI Prizren. Kjo të paktën është e lehtë. Pak prerje, zirje, përzirje dhe një lugë veget. A që thjesht, sa do të mund të bëndë edhe një fmi i vogull. Prisni, prisni pak. Më mirë, më mirë, më mirë. Zana, ajo nuk ka shumë obligime, nuk ka nevoj të dalë me vetur në fëmi për të bjerë gjesende. Ka kohë për të gatuar panguti. Jo, Zana thjesht ka Vegeta Fund, për përgatitje të shpejt dhe shije të përkryer të gjellrave. Provoni idetë Vegeta Fund të re, pa përforcues shtesë të shijes. Vendosëm të kryoni më të mirën për ju dhe kuzhinën tuaj. Menduam për çdo detaj, që të ishim pjesë e çdo momenti të ditës suaj. U kujdesëm për shumë llojshmërinë, cilësinë dhe mbi të gjitha, një shije të paharrueshme. Perfetto, e preferuara e kuzhinës. Patos Patatos ju prezenton lojën shpërblyse Product Puzzle, ku duhet të mbushni albumin me kuponet ngjitës dhe pjesat e produkteve, si dhe të pjesa e shpërblimit për të fituar dhurata të shumta. Nëse e plotësoni faqen ku është paketimi Patos Baharatli, bëheni fituesi njërit nga 99 telefonat Samsung A03. Nëse e plotësoni faqen ku është paketimi Patos Rolls, bëheni fituesi njërit nga 99 tabletat. Nëse e plotësoni faqen ku është paketimi Patatos Crinkle Ketchup, bëheni fituesi njërit nga 99 bicikletat.
Nëse e plotësoni faqen ku është paketimi Patatos Classic Salty, bëheni fitues i njërin nga 33 trotinetët elektrik. Dhe nëse e plotësoni faqen ku është paketimi Patatos Chili, bëheni fitues i njërit nga 13 iPhone 13. Luaj me Patos, dhe rini gati sepse shumë shpejt po vjen një lojë tjetër e madhe shpërblyese. Për të tërhequr shpërblimet, kontaktoni në 049-481-611 nga e hëna deri të premten, nga ora 8 deri në orën 17. Godit me Patos dhe Patatos! Kur një rrugtim i bukur fillon dhe kur s'mbaron, nga dashuria për ty, gjithë të mëngjes linë djeli dhe me ty një ditë e bukur përëndon. Kur ne të shioj, lumëturia në përqafon, e zemrët tonë në imbush me gëzim, edhe atëherë kur ne përjetojmë hidhrim. Ti gjithmonë një mesin tonë, çaji i vetëm i shtëpisë sonë. Qajin tonë nuk mund të përshkruash as me fjalë e as me pemë. Të mirat që i sjell një shpend të i fluturu, i vetëm e me krenarin këtë vend. Ku tradita dhe shia shkrihen me dashuri në një kuti, ka veç një emër, e mona brend. Qaji më i mirë në vend. Cracker Bites, cracker i momenteve tua. Në gëzim, në takim, në feste në rreth, pak ngatror, tre këndsh ose heksagon, me mëlmesa të pizzës, djathë të shkrim, pak më shumë kryp, ose veç me susam. Sot, nesër, ose sonte deri të shtunën, vetë apo me shoqni. Cracker Bites, zhurmo shijen nga liri. Turinë se të lëmpjohet me su podravka. Aztec ju prezentën dyqanin më të madhë 100% online, por oset në gjdo ko. Eksperti Aztec kujdesit për ty 24/7. Teknik nga A deri në Z tani edhe online. Aztec online.com. Sot, unë kom e përgatit për familjen. E kur unë hinë kuzhin, po tekst. Gjithmonë i zgjedhi produktet më të mira. Produktet më kualitative. Që e bojnë shijen perfekte. Perfeta. Baba i pashnitave. Djenjen. Të gjithë magjinë e natyrës e gjenë në qajën tonë. E Mona Brand, qaji më i mirë në vend.
dashuri. E për plot shije, nga toka jonë, më të mirat supa, bona fide. Kur të merë... Hello.